Rreziqet e ndryshimeve klimatike ndaj planetit tokë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Premtimet globale për të ulur sasinë e gazeve që shkaktojnë efektin serë janë vetëm një pjesë e hapave që duhen ndërmarrë për të parandaluar katastrofën nga ngroja globale. Ky është paralajmërimi I Kombeve të Bashkuara, para takimit të rëndësishëm të nivelit të lartë mbi klimën COP26 në Glasgow të Britanisë, javën që vjen, gjatë të cilit udhëheqës botëror do të përpiqen të gjejnë një emërues të përbashkët mbi veprimet për të luftuar ngrojen globale. Në takimin e nivelit të lartë për klimën në Paris në vitin 2015, udhëheqësit botëror ishin zotuar se nuk do të lejonin që ngroja globale të ngrihej më shumë se 1.5 gradë Celsius krahasuar me nivelet paraindustriale. Por këto premtime nuk përputhen me politikat e tyre, sipas një raporti të Kombeve të Bashkuara të publikuar të martën. Raporti paralajmëron se angazhimet e reja për të reduktuar gazet e çliruara në prag të samitit të Glasgow do t'i paksojnë ato vetëm gazrat që shkaktojnë efektin serë vetëm me 7.5% deri më 2030, krahasuar me premtimet e mëparshme. Për të kufizuar ngrojen globale në 1.5 gradë Celsius duhet një ulje prej 55% e çlirimit të tyre. Deri tani, kemi dëgjuar mbështetje politike për plane ambicioze, por veprimet konkrete ende mungojnë. Ndërsa ne po arrim vlerat e ngrojes në 2.5 deri 3 gradë Celsius në vend të 1.5 deri në 2, tha Peteri Talas, sekretari I përgjithshëm I Organizatës Botërore të Meteorologjisë. Çfar nënkupton kjo për planetin dhe njeriun? Shkencëtarët thonë se ndryshimet klimatike kanë ndikuar në intensitetin e shkallës së nxehtësisë. Një raport I fundit nga organizata Chatham House llogariti se në botë, në këtë shekull vdekjet e të moshuarve nga shkaktar që lidhen me të nxehtin janë shtuar për 54%, duke arritur në 296.000 vdekje më 2018. Presim që rreth 400 milion njerëz të përballen me val nxehtësie në një nivel që do ta kenë të pamundur të punojnë në mjedise të hapura, thot shkencëtari Daniel Quiggin. Valet e nxehtësisë dhe thatësirat kanë ndikuar shumë edhe në sigurinë globale të ushqimit. Dështimet e të korave dhe shtimi I sëmundjeve, siç ishte murtaja e karkalecave në lindje të Afrikës vitin që shkoi, çoi në rritje të çmimeve. Gjatë 30 viteve të ardhshme, kërkesa për ushqim do të rritet 50% për shkak të numrit të njerëzve në planet, por edhe pritjeve për të ngrënë më shumë mish, veçanërisht në vende si Kina dhe Azia Juglindore. Njëkohësisht, ne vlerësojmë që rendimentet dhe të korat të bien për 30%, thot Zoti Quiggin. Temperaturat e larta shkaktojnë stuj më të forta tropikale dhe përmbytje. Në periudhë më të gjatë, shkrirja e akullnajave do të rrisë nivelet detare, duke rrezikuar qytetet bregdetare. Ndryshimet e mëdha klimatike sjellin edhe thatësira më të ashpra dhe më afatgjate. Shkencëtarët thonë se kombet e pasura duhet të përmbushin premtimin e tyre të vitit 2015 për të ndihmuar financiarisht vendet e varfra në luftimin e ndryshimeve klimatike. Pasojat e vazhdueshme dhe të mëdha që shohim nga thatësira, valet e nxehtësisë, problemet bujqësore sjellin pasiguri ushqimore për të gjithë dhe shkaktojnë sëmundje. Është e nevojshme që financat e vendeve ka një interes që paratë e premtuara nga shtetet e fuqishme, ato 100 miliard dollarët në vit të premtuara në Paris dhe më herët, të fillojnë të shpërndahen. Në këto momente, kjo nuk po bëhet, thot Zoti Quiggin. Ndërsa udhëheqësit botëror përgatiten për Glasgow, ndikimet e klimës për planetin dhe njeriun po rriten dhe po bëhen gati të pariparueshme. A mundet që përveç angazhimeve aktuale, të arrihet një marrëveshje e re globale për uljen e emetimeve? Organizatori I samitit, kryeministri britanik Boris Johnson, dha vlerësimin e tij të hënën. Jam I shqetësuar, sepse mund të shkoj keq. Mund të mos arrijmë marrëveshjen që na duhet. Është shumë vështirë, tha ai. Shkencëtarët thonë se rezultatet e samitit në Glasgow do të ndikojnë tek secili prej nesh në planetin tokë.